Një makinë është përfshirë nga flakët gjatë orëve të para të mëngjesit në qytetin e Vlorës. Automjeti është në pronësi të Ermal Hoxhës, punonjësi i zyrës së kadastrës. Makina tip Toyota, e cila ishte parkuar para shtëpisë në punësit, është djegur pjesërisht. Policia dyshon se zjarrvënia mund të ketë qenë e qëllimshme, por 32 vjeçari ka mohuar që të ketë konflikte me persona të tjerë për shkak të punës dhe lidh ngjarjen me problemet familjare.